Zvarritjet te afateve ligjore të trajtimit të dosjeve të pronave u kanë kushtuar vendin e punës 8 punojësve në hipoteka të ndryshme të vendit. Masat e marra ndaj tyre ishin përgjigja e Ministrisë së Drejtësisë për ankesat të bëra nga qytetarët. Vetëm gjatë muajve tetor, dhjetor të vitit që lan pas, përmes platformës të bashkëqërisjes Shqipëria që duam, në adresë të Ministrisë së Drejtësisë, qytetarët kanë shkruar dhe adresuar 277 ankesa. Sipas Gjonajt, për 15 ankesat të zgjidhura gjatë muajit dhjetor, zvarritjet janë disa vjeçare. Në përfundim të kontrolleve dhe hetimeve administrative të kryera nga strukturat e ministrisë lidhur me ankesat e qytetarëve, janë konstatuar shkelje të ligjit dhe vonesa të tejshme dhe të pajustifikuara në trajtimin e disa prej tyre. Të vendosur për të goditur shkeljet e ligjit dhe veprimet korruptive, sot ka marrë masa administrative deri në shkarkimin e tyre për 8 punonjës të zyrave të hipotekave në rrethet Elbasan, Lushnje, Fier, Durrës, Tiranë, Pogradec, Korçë dhe Shkodër që kanë pasur në trajtim këto raste. Ministrja e Drejtësisë ftoi qytetarët që përballen me probleme apo vonesa të pajustifikuara në zyrat e hipotekave apo institucioneve të tjera në varësi të kësaj ministrie që denoncimet t'i drejtojnë përmes platformës Shqipëria që duam.al.